Po ku i pat mët, bre? Po si në ronën fije? Tash po vinë për forcime. Qysh? Po ku i pat mët, bre? Po si në ronën fije? O i djetë, lutju zotit që mos t'ketë gjurëm, se ti e din që ka kam ju gjithë. A e gjithë personin që keme ta? Po si e latë me ju ikë mërë hora, mërë. Bobi, ka marrë me t'marrë zemër. Shuj, shuj tash. Hin, bo. Shuj, hin. Hin, mrema. Hin, qy, qy. Hin, mrema. Hin, që vjenet mërë Bobi. Vjenet mërë Bobi. Bobi.